Pas një operacioni ushtarak dy-javor, forcat izraelite janë tërhequr nga kompleksi spitalor al-Shifa në qytetin e Gazës, duke lënë pas ndërtesa të shkatërruara. Dhe sipas Ministrisë së Shëndetësisë që drejtohet nga Hamas në Gaza, 10 trupa të pajetë. Në pamje që qarkullojnë në rrjetet sociale, duken trupat e pajetë, disa të mbuluar me batanie të shpërndarë në tokë. Në tokë gjithashtu duken edhe godina të shumta në afërsi të spitalit që ose janë rrafshuar ose djegur plotësisht. Për mediat e huaja, banorët janë shprehur se jeta ju është shkatërruar në të gjitha kuptimet. Ushtria izraelite ndërkohë bëri të ditur se kishte vrarë dhe ndaluar qindra agresor gjatë luftimeve në spital, si dhe kishte sekuestruar armë dhe dokumente të inteligjencës. Spitalet e Gazës kanë qenë fokusi kryesor i luftës që vijon në enklav. Pasi mijëra palestinës kërkojnë vend strahime nga bombardimet izraelite në to, dhe forcat izraelite i bastisin objekte duke thonë se në spitale ndodhen luftëtarë të Hamasit. Prekosh Izraeli akuzon grupin militant se përdor infrastrukturën civile shëndetësore për të ndërmarrë operacionet e tij, çka është hedhur poshtë nga grupi palestinez.